Po e ka kompetencë të lutem shumë, e ka kompetencë. Atëherë. Jetojmë në Shqipëri të lutem, të lutem një drejtor me integritet, personalitet dhe profesionalizëm e merr vendimin dhe i dërgon në përvendet e caktuar, por jo drejtor në organizat policie, nëse i bën presion ministri, i dërzon detyrën në tavolinë. E kam patur personalisht në vitin 2012 në Bulqiz. Unë. Po, nuk dërgove forca speciale. Ajo është një vit që duhet. Jo, jo, ajo ka qenë 2011. Është në Kamps. Nuk kam pranuar, nuk kam zbatuar urdhin e ministrit për dërgimin e forcave speciale për të dhunuar një grup të mbledhur në një miting. Kurse në rastin e Bulqizës kam denoncuar publikisht personat që vidhnin nga 1000 ton krom në Bulqiz. Nuk më mbështeti shteti. Dhash dorëheqje me shkrim dhe dola denoncova implikimin në korrupsion të drejtuesve të lartë, duke filluar nga ministra, zëri ishin aksioner. Po, Gledis Nano, jo nuk e bëri këtë, po bëri dhe një letër drejtuar policisë. Mirë, letra ishte për vart, po aty kishte mesazhe të shumta që besoj që gjithçkush po ta lexoj dhe ta gjej përgjigjen sepse ta dorëheqin. Gledis Nano, pasi duke cituar disa politikanë dhe shkrimtarë të njohur, ai foli për një ndarje me politikën dhe për çështje morali dhe digniteti.